Me nuk në lënë të apim të qaj dhe hapë për shkak të tring dhe javlen. Por, duhet ju them, 2-3 gjerat vogla për para se të ftoj Ukën. Në internet, Ardian Vebiu ka blogje të rëndësishme, ka dy blogje, Gjagjaj dhe diçka tjetër shumë interesante. Me sens të madh humori, i kam zgjedhur disa thënje, sepse erdhin në Shqipëri dhe gjeti njerëz që, dhe ja, si vin disa nga vlerësimet që Ardian Vebiu i ka bërë njerëzve që ka takuar. A ta janë njerëz që të marrin në telefon dhe duan që të dalë posta zanore? Ata janë njerëz që vinë shumë herët në takim dhe të shohin pastaj me inat kur ti vjen në kohë. Njerëz që kujtojnë se ekziston vetëm një kopje e kanunit. Njerëz që besojnë se Skënderbeu i shkruan të gjithë një me ë fjalët me dy pika sipër. Njerëz që nuk arrin të shpjegojnë pse Italia në hartin ngjan një çizmeje. Njerëz që jo vetëm e han sapunin për djath, por edhe në dush e fërkojnë trupin me një cop kaçkavalli. Njerëz që nuk presin fundin e botës por fillimin e saj. Njerëz që besojnë se nuk ka Zot. Njerëz që u han vetëm salcën makaronave, njerëz që kanë frikë nga çorapet, njerëz që vrapojnë për episodet e humbura, vajtojnë për episodet e humbura të Tom and Jerry, njerëz që pinë ujdeti, njerëz që besojnë se fjala e parë ka qenë jo, njerëz që duan t'i bëjnë të gjallëve autopsinë, njerëz që kujtojnë se të gjitha ngjyrat janë nuanca të suzezës, njerëz që kur i pyet sa bëjnë një dhe një të thonë kjo varet. Njerëz që nuk ju bie kur telefoni, njerëz që kujtojnë se Schopenhaueri ishte hauri i Chopinit. Njerëz që kujtojnë se logaritmi është një lloj ritmi. Njerëz që kanë frikë nga pasqyra e shtypit. Njerëz që nuk e përdorin kur dëshiroren, nga që janë superstitioz. Njerëz që kujtojnë se vagabondi është dikush që ecën me këpucë të zgjedhura. Njerëz që duan të vizitojnë Francën për të vizituar revolucionin francez. Njerëz që kujtojnë se 18 brymeri është një ditë kur ra bryme madhe. Njerëz që shkojnë në teatr sepse ju pëlqen sipari. Njerëz që kur nuk e bëjnë dot flamurin këmish, e bëjnë këmishën flamur. Njerëz që kur vdes kush përdorin fjalën shuhet. Njerëz që i rrëzojnë statujat nga pjedestalet për t'i çuar në shtëpinë e tyre. Njerëz që të thonë se je hequr. Njerëz që të thonë se je kequr. Njerëz që futen në det vetëm për të urinuar. Njerëz që kanë vite pa i futur një herë gishtat në hund. Njerëz që kontrollojnë xhepat e kostumit përpara se t'ia veshin të vdekurit. Njerëz që besojnë se Sorkadhja është gruaja e drerit. Njerëz që kur u thua se ke botuar një libër të pyesin sa faqe është. Njerëz që merakosen t'i kryejnë nevojat fiziologjike, që merakosen si i kryejnë nevojat fiziologjike astronautët. Njerëz që shkojnë në pazar për të blerë dhe habiten që atje ka njerëz që kanë shkuar për të shitur. Njerëz që ju japin lypsve lëmosh me kartë krediti, njerëz që rebelohen ndaj antikonformizmit, njerëz që mendojnë se mazokistët nuk duhen torturuar, njerëz që kujtojnë se Galileo ka eksperimentuar me kullën e Pizës, njerëz që të vrasin ditën dhe pasaj të vrasin edhe njëherë tjetër natën, njerëz që nuk shkojnë në funerale sepse ju bëjnë alergji lulet, njerëz që janë aq kurnac sa nuk bien dot në pesh, njerëz që ju shkruajnë letër anonimëve. Pra, kjo përshtypje i ka për ati Ardianit tonë të dashur kur ka ardhur në Shqipëri ka takuar njerëz. Por tani dua të ftoj një njeri të cilin e dua fort. E dua për mendimin e tij të lirë, por edhe kur nuk është i lirë, është shumë simpatik ndonjëherë. Ai është Uk Buçpapaj. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kjo nuk është tesera jote e Partisë Demokratike. Jo. Po Partia Demokratike është shpirti. Do t'i rezistoj furtunës, Uk? Unë them një gjë. Gjithmonë në këtë vend kanë ndodhur gjëra të ndryshme. Ajo parti është bim e rinis, e studentëve të mi, e studentëve të mija. Është bim atyre 72 orëve të shejta, të mërkullorëve dhe mërkullorëve të mija. Asaj parti mund t'i kërkoj llogari vetëm rinia. Dhe është parti e shejtë dhe do t'i mbetoj çdo lloj furtune. Dua që fillimisht të të bëj një pyetje
Ti je një nga njerëzit më me sharm që kam takuar në jetë. Për është teje? Jo, nuk ka lidhje. Më lejo të të trajtoj si në shpinë time. E të them atë që realisht mendoj për ty. Dashuritë tua, po mendoj jo njerëzore, pasionet, mënyra se si e ke, bërë tënden anglosaksonizmin, shumë pak njerëz janë ata, trimëria, por që e thua si kur ke vënë plisin e bardhë, si me thënë me zot një lëk. Ti je seksi edhe pse je nga tropoja. A thua? Them po, tani që kalojmë në ato zona e kuptojmë pse ata njerëz janë sharmant. Në ato zona ku shkojmë në Kosovë, Malcinë e Gjakovës, që prekim njerëz, e prekim zakone. Por, si gjithë njerëzit simpatik, edhe ti ke patur një dashuri të gabuar, në qofë se do të mund të quhet, me moralin e sotëm, e cila është marrëdhënia me pijen, që të ka konsumu shumë, emocion. Ti e gati për shkrit një libër me titull Pija ime, me zipë e pres ta lexoj, qëfar ka ndodhur me këtë dashuri të vështirë të jetës? Dhe si erdhi në fund? Para më lejoni të shpreh mirënjohje të pakufishme për Vision Plusin edhe për ty, mikun tim, shumë qëtajt. Edhe të vjetër, atër kur ta kam dëgjuar për e të para zërin edhe, kam rënë dashuri me zërin tënë, me punën tënde. U deshen vite të takoshim si njërës, të japim dojnë njërë tjetër. Êshtë dite veçanë sot për mua. Dhe dua që çdo fjalë ta quaj lutje drejtuar Zotit për të gëzuar dy shpirtra. Shpirtin e babait tim, mikut tim më të madh të të gjitha jetëve, shokut tim më të madh të të gjitha jetëve, mësuesit tim më të madh të të gjitha jetëve. Sot mbushën plot 18 vjet nga takimi ynë i fundit. Sot e kam gjerë kur bashkun dy nënta, që bëjnë 18, e bëjnë një nënë tjetër, fotografinë e ti në mëngjes, kur ai burrë më dalet, këthe e më Tiran. Pa, ju drilu qërpiku, dhe në kryet të ditve, atër kur ndahet vjeshta dhe një zdime ngroje. Dhe vjen mirë që ashtu si që nuk e dëshuroja, nuk e zura mbi dhe, dhe kam vetëm atë pamje. Shumë të lodhur, për fërë të bukur. Dhe tjetra lutja është për shpirtin e nën Terezes. Ta saj gruje, pisnike, mërkullushme, që dhe ruat e saj kishte dashuri. Tani, unë e kam shkruar e librit, e kam zakon që krimet e mia i lëtëftohen, sepse duat të krye një marrëdhënie prej të huaj me to, në mënyrë që ti gjykoj si armik. Sepse çdo njeri që shkruan në lidhje me vetë veten dhe me shkrimin, sa ko që qarkullon brenda shtëpisë të ti, mund të bëjë çfarë të dojë. Dhe është i Zotit i saj. Por në qastin që kërkon të andaj me tjetën, i pushon e drejta e të qenit pronar, dhe nga pronar shndrohet në pron të punës. Dhe puna, ja ta merë fytyrën, ja ta shnit fytyrën. Unë ma i shumë pak men nga gjera që më pëlqenë se tretën të kun, por ma i men fillimin e këti libri dhe fundin e këti libri. Libri fillon me paka shumë të fjali. E janë katër të ndime të fuqishme me cilat duhet matet buri. Të ndimi pa është të ndimi parash, unë e kam mundur atë, që në zanafilë. Tundimi dytë është tundimi pushtetit, e kam mundur që të zanafil. Tundimi tretë është tundimi femrës, e mund sa herë të dua. Nërsa tundimi katërt është një tundim tinza, është tundimi pijes, e pija nuk është vetëm prej alkoolit. Pija është alkooli, është droga, është bigjozi, është vjedhja, është përfolja, është shpifja, është dashakeqja. Pa çdo sjellje që fshihet dhe dëmton tjetrin është pije. Mirë për njerëzit shohin vetëm atë që është i bërë tap.
edhe fillojnë edhe marrin në përgoj. Dhe fundi i librit është ky, që në kokat e tre grave të shtëpisë sime, të dy bimëve të shpirtit tim, të Adelës dhe të Erës, dhe të bashkëshortës sime, ka fusha me grurë. E në të fusha me grurë, rritë e lumëturia ime. Unë muda kisha lenë, sahet kisha dashur pije në bëtë mësi kisha vënë vedes dy kushte. Nuk om dashur kur të lë pije në si i burgosur. Kam dashur të lë pije në si një të dashur, të bukur, të cilës i kam rënë në qafë. Edhe për t'i treguar atë që qëtë pëndes dhe për t'i kërkuar falje, të ndahem për isaj duke dashur fort. E duke u knaqur duke i parë të tjeret duke shkuar me të. Dhe kushti tjetër ka qenë nëse pia mua më dëmton shnetin, do t'a pi si një burë që ka pas pirë dikur 39 doubles whisky, 39 dopje. Një poetin madhë, shpreja thëm emrin, dhe shkoj të zote. Atë natë ka qenë se këte se dinë asë fmi dhe mi, ndoshtë ata një po e mësojnë, asë gruja ime, asë kush. Ka qenë në 8 gushti, i këti viti, kam punuar në kullën Adem Jashajt, që është zyra që kam bërtuar unë, brana universitetit, fakultetit, dhe në 5. Kam pasur një dhuratë, miku, një metaksa, një lider e gjysma. Kam lëshuar një këngë, që i kanë dashur dë njerës shumë të dashur, që i kam humbur, babaj im, që i këndonte, edhe nipi im, më i bukur i botës që ma mori Zotë i vjetë. Këngën e Qori Lazit. Kam pirë dhe kam dëgjuar këngë dhe kam qarë. Njerëzit, kushdo që ofshin, sa e të shojnë lotët shytet mi, më shkujtojnë që e lotë dhimje. Lotët janë lëngu i dashurisë. Lotët të mi janë dëshmi të dashurisë. Kur se jam të rëmbur, asë kam për të rëmbur. Sepse për mua, jeta është asë me shkurëtër, asë me gjatë, se një fërmarja. Dhe nuk kam kohë të mendoj asë për të shkuarën, asë për të ardhmen. Shtu që besojmë me librin, do të jemi lumtur jetën botë, nëse do të mund të shëroj dikë. Lufta ime ka qenë e gjatë 20 vjetë. Dhe i kam vënë një emër të bukur, Mulate, që më kam pirë Fernet Branca, 24 orë, 72 orë, dikur e kam pirë bukur, pastaj filloj në fakt ukat luj me ukat, jo pia me ukat. Do të veprojmë kështu. Po. Fitore bukur. Fitore bukur. Në kohën e duhur, gol me kështu fitore kampionati. Për të të kalu, për të të pytë në pytjen tjetër unë ty, e cila ka të bëj me një tem krejtësisht tjetër, nuk më duket normale, sepse e kam përjetuar shumë këtë që sa po fole Uk. Kështu që, bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, me qëllim që unë Ukës t'i bëj në këthim pyetjen time të fundit, por duhet të ndaj nga dy gjëra krejtësisht dalushme shumë. Është hera e parë që e bëj këtë në transmetim, sepse është hera e parë që angazhojmë emocionalisht kaq shumë në tregimin e një miku që vjen në televizion. E rrallë kjo që ka ndodhur sot, prandaj për këtë shkak dua të them një dy gjëra sa po dalim në nga transmetimi. Vini të themi prapë këtu se kemi pyetje të bëjmë.
Jemi në transmitimin ton të drejtë për drejtë, ku në A jam me Ug Buçpapajin e dashur, i cili natyrisht do të vim tek pyetja ballafaquse, për cilën edhe të kam thirrur sot në një sens. E mendova dhe thash, dua ta pyes Ukën për këtë diskutim të madh që është bërë Uk këto kohë në Shqipëri. Festuam 100 vjetorin, ishim të lumtur. Ne e dim shumë mirë çfarë duam, si e duam Shqipërinë, të madhe apo të vogël, apo e duam të mirë në rastin konkret. Doli diskutimi shumë i fort i nacionalizmit. Befas, në qofë se grekve nuk u thonë gjë, në qofë se sërbve nuk i thonë gjë, sa po shprejmë ne një opinion nacionalist në ndonjë formë, me njëherë reakcionuan fort dhe na bën fajtor, dhe gati-gati duam tani të kontrollojmë fjalën. Në fakt, çfarë mendon ti, si duhet jetë qasja jonë ndaj këtij problemi? E para duhet ndërhyrë në fjalorin e gjuhës shqipe, sepse ka një parim për fjalet, sidomos ato që quhen ndërkombëtarizma, të cilat me dojë mos duhet të përdoren në kuptimin burimor nga gjuha që merren. Nacionalizëm ose kombëtari, siç më ka qefi mua ta quaj, është dashuria për kombin thjesht. Të tjerët pastaj kanë emra të tjerë, shovinizëm, racizëm e tjerë. Çdo shqiptar dhe shqiptare du t'jetë i lumtur për diçka të madhe. E para në asnjë çast të asaj që quhet gjallës tonë në rrjedhën e shekujve, ne nuk kemi luftuar kundër njëri tjetrit. Ne kemi bashkëjetuar bukur dhe fisëm. Ne nuk i kemi vrarë fqinjet, madje i kemi ndihmuar edhe kur na kanë vrarë, edhe kur na kanë sharë, edhe kur na kanë prerë, dhe kjo ka një shkak për mua. Ne jemi të plotë. Racizmat, ato që quhen qëndrime që burojnë nga zilia, nga nakare, e janë gjithmonë vepra dhe veprime të paplotëve. Si i ploti është pasqyra ku i paploti shë mungesat e veta dhe shëmtinë e vetë. E para, kjo është vlerë për njerëzimin dhe vetë qytetërimi amerikanë, që unë quaj Amerikën pronë të gjithë njerëzimit, për shkak se nuk ka kom as komësi, njerëz me besime ose pa besime të gjitha llojeve që nuk kanë dhënë dhe nuk japin djersin ose gjakun për ndërtimin e atij vendi të bukur që lufton ditë për ditë për atë që quhet mbajtjen e lirisë dhe për sosjen e saj. Pra, Amerika jeton pikërisht mbi atë zhvillimin në bazë të bashkësive brenda për brenda dhe pastaj bashkëtesën mbi parimin e madhë të marveshjes që kanë bërë në përmjet kushtetutës në emër të tre drejtave të mëdhahy natyrore për cilat ka folur John Locke, filozofi më dashuror dhe më i vërtet i gjitha kohërave si pas meje, pra të drejtat e lindura, e drejta e jetës, e drejta e pronës dhe e drejta e lumturisë. Ky është trekëndshëm me cilin është ndërtuar Amerika. Atëherë, pse duhet të mohohet kombit tim ky trekëndsh të drejtash? E para. E dyta, ne kemi vlerat që japim të tjera njerëzimit, po marrim vetëm shekullin e kaluar. Jemi të parët e kuptoj që kemi nisur erënat e ndryshimit. Enver Hoxha vërtet ishte diktator, për ishte prisi i kombit tim, i shtetit tim. Dhe mu në mes të Moskës, dihet që djalli 50 dhe 50 luan, 50 mija dhe 50 likësht, që të mund të mbijetoj. Për të rujtur për shtetin, për është i pari që goditi e kuptoj gjithë blokun komunist. Pastaj du të vim të vitet 1981, demonstratet e Prishtines, këngëtari, poeti, i buguri, i liri, gërvala,
i cili e kupto i dha goditin e parë, pastaj vin erat e ndryshimit në Europën tjetër. Kështu që Europa në fakt me këtë që bëri, nuk bëri gjë tjetër veç se rehabilitoi Enver Hoxhën dhe politikën e tij të izolimit. Europa do të ndihet shumë bukur e kupto dhe e plot me shqiptarët. Shqiptarët nuk po kërkojnë të pushtojnë tokat të tjera. Shqiptarët po kërkojnë thjesht të jetojnë në një çati dhe të heqin thjesht hujt në obor dhe të bashkojnë oborin. Stop. Kaq. Në qoftë se ti do t'i kishe folur drejt për drejt presidentit Obama që ta kishe bërë këtë kaos të madhe, po anglisht, çfarë do të kishe thënë? Po tani do të përkthesh ti, Do përkthej unë. Po më ran lutet mos qajti. Do ta siguroj këtë. Your honorable President of the United States of America. Let me address you in the name of my nation. You are the son of the people of the dream, and you are one of the best fruits of the dream that came true, which was first announced by Martin Luther King in his famous speech, I Have a Dream. Dear President Obama, we have a dream, and our dream is simple and sacred. We just want, as a nation, to live under one single roof and share the same yard. If our dream comes true, I assure you that the Balkan will be a happiness keg. The Mediterranean will be a garden of peace. Europe will be complete. And American democracy will acquire a new dimension of brightness. This is all I have to say to him. Thank you. Nuk mund ta mbyll. Un kam përshtypjen që ambasadori Arvizu me siguri do të gjej rastin për të përgjigjur. Nuk mund ta mbyll pa një tjetër pasion të fundit tëndin të madh, që është përkthimi. Leonard Cohen, hebre, i mençur fin, elegant, ka bërë Dance Me to the End of Love. Ti e ke përkthyer çom duke kërcyer matan dashurie. Jep një version të ndin uk. Është kënaqësi e vërtet. Është sugjerohet lutem Andi. Është majdje me hadër. Po ai që do të kurbën njeriu programin e vet mund të bëj çdo doj nga pifamia editoriale. Qom duke kërcyer matën dashurie, qom duke kërcyer të bukuria jote me fyllin që nxjerr flakë, qom duke kërcyer mes për mes lemeris, deri sa ti këpuz vargonjë e lakë, qom lartë si degu liri, bëhu plumi im i këthimit të vatra, qom duke valzuar matan dashurie, qom duke kërcyer matan dashurie, o lërmë ta kqyr bukurinë, pasi të largohen dëshmitaret, lërmë ta prek trupin që kërcen shishi shtoj zovale, kalzomi vetëm ato vende, ku kur nuk bien, teri as nada, qom duke kërcyer matan dashurie, qom duke kërcyer matan dashurie, qom duke kërcyer të dasma tani, qom duke kërcyer, qom duke kërcyer pa pushuar, qom duke kërcyer si qumshti në gojën, në gojë të fëmis, qom duke kërcyer, lodhe kohën për mua, dashurinë ne të dy e kemi mbuloj, me farëra ne të dy e kemi shtroje pa arna, qom duke kërcyer madhan dashurie, qom duke kërcyer madhan dashurie, qom duke kërcyer te fëmijet që luten të lindin këtu mbi ve,
Qom duke kërcyr me spërmes perdeve, që me puthje kemi shyër pa lën një përbe. E ndë strehen ku ta fusim kokën, edhe pse gjitha pijet janë ngënë, kanë rënë pre. Qom duke kërcyr ma thëmë dashurie, qom duke kërcyr të bukuria jote me fyllin që nxjerr flakë, qom duke kërcyr me spërmes dhe mirisë, dhe i sa t'i këfusë vargonjë e lakë, nda që prekme me dorën tënde të bardhë, nda që prekme me dorashkë, qom duke kërcyr ma thëmë dashurie, qom duke kërcyr ma thëmë dashurie, qom duke kërcyr ma thëmë dashurie. U këpë që papa. Faleminderit për ty. Faleminderit edhe për ty. Edhe për të gjithë. Faleminderit që erdhe. Faleminderit. Gjithë të mira. Ishte...